Përshëndetje shikues nderuar, jemi rikthyer me edicionin e emisionit Aktual dhe si zakonisht po lajmërohemi nga lokali Menza Mesadikut këtu në lagjen pejton të kryeqytetit, ku sot do të bisedojmë për fenomenin e emigrimit legal nga Kosova dhe mundësitë ndërlidhjes së këtij fenomeni me procesin e liberalizimit vizave, por edhe me procesin e integrimit evropian të Kosovës. Po ashtu për këtë proces dhe për këtë ndërlidhje të mundshme, në emisionin aktual do të bisedojmë me njohësin e çështjeve të integrimit evropian, Besnik Vasollin. Përshëndetje Besnik, mirë se vini në emisionin aktual. Faleminderit që më keni E kena një temë mjaft interesante, po jam i bindur se shkon më mirë biseda me kafe dhe si zakonisht në emisionin aktual mysafirët i qerasin me kafe. Kështu që e ftojmë Xhanin Kamarierën, mirëmëngjes Xhan, si je? Për çka je? Një macchiato të madhe. Mu një kafe amerikane. Derisa Xhani me kolegen e saj ti bën pyetje, t'ja nisin domethënë. E kemi një rritje të interesuar qytetarëve të Republikës tonë për të dalë jashtë vendit, për të punuar në sidomos vendet të BE-s. Një për vendet më favorite është Gjermania. Sa mund të ketë efektes ky fenomen, kjo nismë, ky veprim i qytetarëve tek integrimi evropian i Kosovës me efekt veçantë normalisht te liberalizimi i vizave? Parim, kjo lajm i mirë, sepse është migrim i rregullt, legal, domethënë, jo i rregullt, siç ka qenë përpara, i cili ka qenë shumë shqetësues dhe shpesh ne kemi komentuar se sa i rrezikshëm dhe sa dëmton procesin e liberalizimit vizave ose integrimit evropian të Kosovës në BE. Në këtë rast, kjo shkon domosdoshmë me marrëveshje, këta shtetas të cilët kanë aftësi për një profesion të çfarë do të jetaj, ata arrin të bëjnë një marrëdhënie kontraktuale me një punëdhënës, aplikojnë për vizë pune edhe shkojnë. Domethënë kjo është në mënyrë rregullt edhe nuk e pengon, nuk e dëmton procesin e liberalizimit. Para se ta vazhdojmë këtë, e ftoj regjisoren Harezin që të na transmetoj kronikën e i cili flet pikërisht për emigrimin legal të cilët ofrojnë punë për të interesuarit nga Kosova që duan punë. Elbasan Musliu, menaxheri i një kompanie nga Ferizaj, thotë se nga janari deri më tani rreth 30 punëtorë ja kanë lëshuar punën pa dhënë arsye. Ai ka dëshuar se shumë nga ta kanë migruar legalisht në vendet e BE-s. Kompania jo në muajin janar dhe shkurt ka pasur dikon rreth 120 punëtorë, ndërsa në muajin mars ka startuar me 90 punëtorë, dikon rreth 30 punëtorë vetëm për një muaj kanë largu. Arsye nuk e di, rrogat janë mira në kompaninë tonë për saldim, ndërsa edhe muajin e kaluar, në fund muajit mars, ka pas rast të 2 punëtorë janë larguar në drejtim Gjermanisë me paralajmërim, ndërsa tjerë shumica në raste largohen pa paralajmërim. Arsye nuk e di asnjë. Në Kosovë ka kompani që ndërmjetësojnë për punësim në vendet e BE-s. Momentalisht në njërin prej tyre po presin për punë afër 300 persona. Madje në vitin 2018, Hamz Betyqi, pronari njerëz prej këtyre kompanive, thotë se kanë punësuar vetëm 9 persona, ndërsa në këtë vit 22 të tjerë. Por ai thotë se pritja për vizë është deri në 19 muaj. 22 punëtorë janë të punuar në Gjermani për neve. Të gjithë, kurse ata të tjerë janë të prit terminet. Sa janë të prit, sa është numri? Numri me numër saktë nuk më di. Parafërsisht mund më konë ndikun ja 300 që janë të prit në ambasadë. Janë ndikun që 19 muaj janë të prit. Qeveria e Kosovës duhet të hyjë në konkurrencë me shtetet e tjera për t'i mbajtur qytetarët e vet, duke rritur shkallën e punësimit në nivel vendi. Sipas sociologëve, pabarazia socioekonomike në Kosovë të ulet në pabarazi deri në 30%. Është brengose nga aspekti i demokracisë, për shkak se këta qytetarë që ikin janë taksapagues më pak, janë udhëhec partijak më pak, janë udhëhec televizjeve sociale më pak. Mirë po, besoj që presioni social mund ta bëjë ndryshime. Presioni social kohës të fundit e ka bën ndryshimin në Greqi, e ka bën ndryshimin në Maqedoni, mund ta bëjë ndryshimin edhe këtu. Vetëm se duhet që ai zëri i këtij qytetari protestues të përfaqësohet prej dikujt që është pragmatik. Të dhënat e fundit të publikuar nga Ministria e Punëve të Brendshme thonë se në periudhën 2013-2017 mesatarisht në vit kanë emigruar rreth 35.000 qytetarë të Kosovës.
Pra u rikthym në emisionin aktual pas transmetimit të kronikës nga kolegën Fazliveliu. Jena duke pa domethënë se tashmë është duke zgjedh mënyra legale, po megjithatë tendenca e njerëzve për me lëshu një vend për një jetë më të mirë, çfarë sinjali çon tek institucionet e BE-s, domethënë? Çka po ndodh domethënë këtu në atë kontekst, sepse normalisht e the që ata janë në rregull me emigrimin legal, ligjor, të rregullt, sepse shumë vende si Gjermania ku shikon popullata të them ashtu më në moshë janë të interesuar për me pas profesione të ndryshme atje. Kjo dëshmon gjendje në të cilën ne jemi, e cila nuk është gjendje e mirë. Kjo domthonë njerëz migrojnë edhe si shkak i frustrimit, si shkak i mos perspektivës ekonomike, ata nuk mund të gjejnë vend punës, po edhe nëse gjejnë vend punës, punëdhënësit i trajtojnë në mënyra të ndryshme. Ne kemi pa edhe vetëm sa rastet, sa viktimat kanë qenë në vend punës kohën e fundit. Kjo normal që secili njeri e brengos ai niveli i sigurisë tjetës tyre. Kështu që ndërsa shtetet anëtare të BE-s ato ofrojnë kushte shumë më të mira edhe financiare, por edhe nga aspekti i punës e qebesa edhe nëse arrin me najt më gjatë edhe për një mirëqenie edhe cilësi tjetës. E kjo në BE kjo faktikisht na shihemi që Kosova ka ende probleme të mëdha. Kosova gjitha këto, ata i din faktikisht, po kjo është edhe një indikator i cili e dëshmon që nuk i kemi punë të mirë. Tjetërnon, nëse shohim edhe në rajon Gjergj, edhe pe Kroacisë ka migrojnë një numër i madh njerëzve, edhe pe Maqedonisë, edhe pe çdo vendi, domethënë është edhe vështirë mi u kriju njerëzve kushte të njëjta si në Kosovë, si në Gjermani, ose si në Kroaci, si në Gjermani, sepse ato shtete anëtare të BE-s janë shumë më të avancuar se ne, edhe kjo është e pritur. Po edhe, domethënë, kohëve të fundit edhe në Kroaci kanë kërku diku një 45.000 punëtor, të cilët mund të aplikojnë edhe nga Kosova për të punuar, edhe Kroacia pjesë e BE-s, po në marrëdhënien me BE-n, si na prezanton kjo, domethënë? Nëse kishim mujt me caktuar se për momentin negociatat me Serbinë që nuk janë lidhur shumë me procesin e integrimit, tashti janë këtë energjia është e fokusuar me atje. Fakti që na kemi ngecë me një vend paka shumë, posaçërisht në vitet e fundit, kur nuk jemi duke pa dritën në fund tunelit, qoftë në proces liberalizimit vizave, qoftë në dialog me Serbinë, qoftë në procesin e përgjithshëm të integrimit evropian. Kjo dëshmon që domethënë ne me të vërtet ka një ngërç, ka një problem mbrana edhe kjo një farloj alarmi edhe për BE-n, ata nuk befasohen për këtij fakti, ata e din. Ata bojnë vlerësime vjetore, na kemi edhe raportin e progresit, kemi raporte tjera të cilat e konstatojnë gjendjen në të cilën është Kosova. Po kjo është edhe një alarm edhe për ta që nëse nuk ka një zgjidhje për Kosovën të shpejt, spaku të ketë një shpresë, problemi mund të shkon duke u komplikuar edhe më shumë. Kështu që unë mendoj që kjo do duhet të ishte një thirrje edhe për shtetet anëtare të BE-s, por edhe për BE-n në përgjithësi, që Kosovën ta trajtojnë pak më ndryshe se sa që e kanë trajtuar deri tash. Që të kemi edhe radhë më normale, ose mos kemi radhë gjata si tek ato tek ambasadat e ndryshme ku njerëzit aplikojnë për viza dhe leje pune, po procesi i liberalizimit tashmë jemi në pritje. Jemi 2 herë Parlamenti Evropian e ka votuar rekomandimin, edhe tashti e kemi këtë procesin e zgjedhjeve në BE. Si e shet, çka pret domethënë nga analizat që i bën për zgjedhjet në BE, sa mundet me pas qoftë efekt pozitiv ose edhe negativ tek procesi i liberalizimit? E rrjedhimisht kjo ka ndikim edhe pastaj të emigrimit. Zgjedhjet Parlamentit Evropian mund të sjellin befasi. Ka një rritje konsiderueshme të partive të skajshme, qofshin ato të majta, apo posaçërisht të djatha. Sipas parashikimeve, partitë e qendrës do ta hupin influencën paka shumë, ndërsa partitë e ekstremit të djathtë posaçërisht pritet të kenë ngritje në zgjedhjet tashme. Kjo ngritje nuk do të jetë aq e madhe sa të bllokojë Parlamentin Evropian ose të mos mund të merr veprime, por në rastin e Kosovës do ta vështirësoj vendimarrjen.
Si do qoftë, unë nuk pres do të ketë ndonjë lëvizje të konsiderueshme para zgjedhjeve. Edhe pa zgjedhjeve do të merr pak kohë, pse se çfarë do të konsolidohet Parlamenti Evropian, konsolidohet Komisioni Evropian, se ajo është pak a shumë sigur qeveria në vende tjera, s'pari Parlamenti konsolidohet, mandej emërohen kush ka me qenë titullar të institucioneve, edhe ato këto marrin kohë pak, kështu që është vështirë të presin që si vjet do të ketë liberalizim vizave. Mund të ketë vendim, në fund ka fundi vitit, do shta shpesoj që e kom gabim, shpalla edhe ma herët bëhet, po unë e presë që deri ka fundi vitit ndoshta të qartësohet çështja e vendimit dhe mandej hyrja në fuqi vitin arsh. Para se të vazhdojmë me bisedën tonë për emigrimin, tani e kemi në linjë të drejt për drejt edhe konferencën e Ministrit të Drejtësisë me cilën do të lidhemi. Tani besoj jemi në pamjet e konferencës. Pra, kjo ishte konferenca e kryetarit të Kuvendit të Kosovës nga Ministria e Drejtësisë, siç e paralajmëruam, dhe aty flitet mes tjerash edhe u fol edhe për krijimin e kushteve për të rinjt, edhe për njerëzit e afër punë dhe specialistët që të mos alçojnë vendin, po të vazhdojnë, do të thotë jetojnë dhe të punojnë në Kosovë, domethënë. Si është që gjithë nga konteksti i emigrimit legal, a është një proces i cili i shkakton dëme, dhe me thonë, është i dëmshëm për Kosovën, apo ka ndonjë përparësi për ti? Është i dëmshëm, sepse neve po na ik, të themi ashtu truri, po na ikin njerëz të kualifikuar, edhe kjo është e dëmshme, sepse është investuar një masë konsiderueshme edhe financiare, si do ta quajmë, për me aftësu ata njerëz, po në tjetrën anë është edhe pozitive, sepse ata do të rikualifikohen me një mënyrë. Atje ku shkojnë ata do të kenë mundësi edhe të marrin trajnime, shtesë, të shohin edhe praktikat e reja, edhe do të kenë qasje, do të mund edhe në fonde investuese nëse janë të niveleve të tilla, ata do të kenë mundësi të sjellin edhe investitor. Jemi ka folur në një afat pak më gjatë, jo domethënë një punëtor, një mjeshtër që shka dikun, po si do të qoftë... Edhe me kriju kontakte. Edhe me kriju kontakte, edhe në parim ata mund të kontribuojnë. Na e dim, dëshmitar jemi prej 60-ave, sa njerin ka shku në diaspor, edhe përfitimet që i kemi pas prej tyra. Ata kanë, përpos remitencave të cilat dërgojnë, ata dhe kanë investu, ka dhe bizneset të suksesshme të njerëzve të cilë kanë qenë migrus për para, të cilë janë këty kanë investu. Kështu që sa të që është e dhimshme që po shkojnë, në tjetër nënë është edhe ka dhe aspekt pozitiv. Sepse atë përvoj mund të abinë të po. Shumë po ka debat, dhe me thonë, ka pasur debat në Kuvendin e Kosovës për këtë çështje, dhe me thonë, e kena pa, dhe me thonë, drejt për drejt, transmitim. Si është ashtë këtë situatën, diskursin që po krijohet këtu në Kosovë, dhe me thonë, po zbrazët Kosova, po me pa... Sa qëndron, dhe me thonë, kjo? Apo jemi duke folë për shifra që i përballon vendi jonë, edhe për me emigru? Unë mendoj që ndoshta diskursi politik ose publik është pak më i egzageruar se se do duhet të ishte, sepse realisht jemi duke folë për marrëveshje kontraktuale. Ata persona krijojnë marrëveshje kontraktuale, krijojnë tyra edhe kontribojnë në atë vend ku do të shkojnë, po dhe kontribojnë me remitencat e tyre mrapa. Ne kemi një papunësi të madhe në Kosovë, ne kemi për çdo vjet kemi më shumë të ri që hyjnë në tregun e punës se sa vendet punës që mundemi me kriju. Do të thonë, cila është opcioni tjetër. Ne gjithmonë kur diskutojmë edhe në publik duhet të mendojmë cili është opcioni tjetër, apo ju themi rrini këtu e rrini pa punë për ndjenja patriotike, apo shkoni, punoni, po mendoni për me investu në Kosovë. Unë mendoj që ndoshta diskursi duhet të ishte sigurisht shqetësues, se po na ik truni, ne duhet të zhvillojmë politikat mirëfillta për me mbajtë trunin këtu, edhe për me i kthy ata që kanë shku. Ato mund të bëhen në mënyra të ndryshme, mund të kemi një fond investiv, ku i ftojmë ose i stimulojmë biznesmenët ose ndërmarrësit nga diaspora të vinë të investojnë në Kosovë, dhe në këtë mënyrë t'i kthejmë në një mënyrë të japim kushte të favorshme për investime në vendin e tyre. Po, kjo është edhe shumica për njerëzit të cilët ose nuk kanë punë, ose kanë një punë që s'paguhet mirë, po ka të tillë që janë me shkollim të lartë, janë me puna të mira të cilët po e shprehin një farë
dëshirë ose thjesht, po i marrin valigjet dhe po shkojnë, domethënë, në vendet BE-s. Kjo është ndoshta më shqetësuese. Po kjo është ajo ikja e trurit, domethënë ne kemi posaçërisht në sektorin e shëndetësisë kemi një lëvizje të konsiderueshëm të personelit mjekësor, qofshin mjek, qofshin personel tjetër. Kjo në këta e kisha, kur folësha më herët, të këta e kisha menjën që është bërë një investim disa vjeqar, ata njerëz kanë kryer një universitet, kanë punu disa vite, ajo kur tu po shtirë me u kthy, sepse një mjek ty të vynë 6 vjetë studime, 5 vjetë studime, specializime, mandej përvoj pune. Dikon llogaritet 200.000 euro, 250.000 euro për një person, një mjek të tillë. Nuk dyshoj që nuk është person. Kemi edhe profesione tjera, si saldator, tornator, punëtor specifik, në ndonjë nga industrit, qoftë e drurit apo metalit, edhe ata, dhe me thënë, e pa me thënë storje që ata janë në mesin atyre që dhe po lëvizin. Na shkakton të edhe probleme me disa profesione ma specifike jo që kërkojnë shumë investim dhe mund studime, po janë të dorës për të realizu dhe... Edhe kjo është një sfidë në veti, kjo e dëmton edhe ekonominë, përpos që i dëmton ato kompanije, dëmton edhe ekonominë, se ekonomia nuk do t'jetë më kompetitive. Nuk jemi kompetitiv ashtu se kështu, po me këto ike do të bëhemi edhe më pak kompetitiv. Do më thonë, mirë po këto ne kësha thonë përpos që institucionet do të krijojnë kushte për këta njerëz ose për këto profesione të kemi spaku trajnime për saldatim ose çka do tjetër më shumë, edhe kompanit do të mendojnë. Ka një tendencë që kompanit nuk i respektojnë shumë. Nuk i trajtojnë si duhet punëtor. Me rroga minimale, me kushtet punës minimale, me afate kohore, me periudat... Pa pushim dhe shumë probleme tjera. Nuk mundesh me pritë që të rënë ty një punëtori mirë dhe me të thonë. Kështu që unë mendoj që duhet me reflektu edhe kompanit, duhet me kuptu që aseti i tyre kryesor nuk është pronari, as nuk është ideja e pronarit, as pajisit që i ka ble, për njerëz që punojnë për ta, kapitali njerëzor, edhe derisa nuk e trajtojmë kapitalin njerëzor, edhe si shoqëri, po dhe si institucione, mënyrë të tillë na kemi pas probleme. Kur jemi te kapitali shoqëror, para disa ditëve patëm një lajm ku thuhej kështu, i rrezikojmë fondet e para qasjes, para aksesit, IPES dhe të tjerat, që BE jep për vendet interesuar të anëtarë të saj që forcohen. Del tani se nuk ka dhe sa duhet ekspert që mund të shkruajnë projektet. Kjo është ashtu një fush që e prek integrimin, më thënë ku je njohës si kësaj. Si është këtë fenomen? Se shumë njerëz janë shkolluar në Amerikë, në Britani, në Europë. Shqo, kjo puna e fondeve të BE-s është më e koklavitën se sa që duket. Më spari, na jemi, i thojnë, në një sistem të centralizuar. BE-a, përpos që i ndonë fondet, ata edhe i parashohin prioritetet ose projektet në masë të madhe janë shkru prej tyre. Normal institucionet tona kanë pas inputin deri në një nivel, por nuk kanë qenë përgjegjës edhe për programim, edhe për implementim, edhe për monitorim. Dërsa disa shtete tjera e kanë këtë mundësi, për shembull Maqedonia ose edhe shtete tjera, ata i kanë zhvillu kapacitetet e tyre, po edhe ata kanë telashe. Po si do qoftë. Kjo është një fushë e cila lyp ekspertizë specifike. Ne kemi njerëz që kanë studiu jashtë, kanë marrë përvojat mira, por për të bërë programimin e asistencës BE-s, besoj që do të duhet edhe pak kohë të zhvillojmë kapacitetet tona që të jemi në gjendje të absorbojmë në mënyrë, domethënë pak më të pavarur. Aty është edhe puna edhe për njerëzit që tulin të shkruajnë. Për shembull projekte ose të dinë çfarë dëshiron BE-ja të bëjë këtu dhe në atë ta nxjerrin më të mirën, domethënë. Po kur jemi tek pritjet që kena për BE-n, në fund muajit e kemi edhe summitin e Berlinit, domethënë si është summitin e Berlinit prej kontekstit të integrimit evropian, rrugtimit evropian të Kosovës. Qoftë kjo antarësimi në organizata ndryshme ndërkombëtare, qoftë edhe tek çështja e liberalizimit, se po bëhen 10 vite kur peshja tjetër e Ballkanit Perëndimor është e liberalizuar. Summiti i Berlinit faktikisht është ndoshta organizimi ose eventi ma i rëndësishëm të cilin ne kemi pa që Komisioni Evropian, Doktorati Gjeneral që mirët me punë të zgjerimit,
ka një tërhjekje, nuk kanë për gjithë rajonin, jo vetëm për Kosovën. Ndërsa janë dy shtetet kryesore, në këtë rast Gjermania apo edhe Franca, të BE-s, ato të cilat nëpërmes samitit Berlinit po mundohen me zgjedhën problemet e rajonit, e konkretisht në rastin tonë në mes Kosovës e Serbisë. Neve na ka munguar se na nevojitet të themi ashtu një ndërmjetësues i ndershëm, një ndërmjetësues që nuk anon, që nuk merr preferenca për asë, po mundohet me bo një zgjidhje të mirëfillt. Unë shpresoj që samiti i Berlinit, i cili do të mahet ka fundi i muajit, ta luajë atë rol, të përshpejtoj dialogun mes Kosovës e Serbisë, të gjendet një zgjidhje e pranueshme dhe legjitime për të dy palët, edhe ajo marrëveshje të respektohet. E garantues në këtë rast do të ishin siç shihet Gjermania edhe Franca, për neve si Kosovë, për me mujt me hecë për para, për me mujt me zgjedh problemet tona, ne duhet ta kalojmë edhe këtë problem. E mandej pritet që do të kemi pak më lehtë zhvillimin e vendit tonë. Po se e patëm të kalume në samitin e Sofjes, i cili ishte mjaft drejtues, dhe më thonë orientues për vendet e Ballkanit Perëndimor, se u shfrytzu qeveria e Bullgarisë, Bojko Borisov, për me dhënë mesazhin e qoftë pajtimit mes dy vendeve, po të hapjes vendeve të Ballkanit Perëndimor, që të mësojnë njëri me tjetrin siç funksionojnë vendet BE. E kjo Ka një dallim veç. Po, kjo më sjell tek pyetja. Derisa po na thojnë silloni mirë me komshin, me shtetet tjera, hapni kufit, hapni ato këto, domethënë doganat, kënej nuk në këtë komision nuk ka pas komisioner për zgjerim, po për fshinësi të mire. Edhe kjo më shtin me pyet. A pret ti që komisioni i ardhshëm i BE-s, masi që dalin për zgjedhje, ka me pas një komisioner për zgjerim, apo ka me vazhdu me pas një titull të paqartë, të vogël, komisioner për fshinësi të mire dhe Unë nuk pres se do të ndroj struktura e Komisionit Evropian, por ndoshta do të ndroj qasja, sepse po i referona strategjisë zgjerimit të cilin Komisioni Evropian e lëshoi vitin e kaluar, ku dha sinjale për dy shtete të rajonit, që 2025 mund të jetë një datë reale e integrimit në BE. Rasti ishte për Serbinë dhe për Malin e Zi. Do me thonë, një, e dyta, edhe nëse kemi ndëgju me vëmendje diskursin publik në BE, ka një frikë nga ndikimi e Rusë në Ballkanin Perëndimor. Edhe ajo është duke i shty këto shtetë, Bashkimin Evropian është duke i shty të jenë më proaktiv me rajonin. Këtu do më thonë, kështu që unë e pres, që varet tash si do t'jetë në rezultatin në Parlament Evropian, në zgjedhje, mirë po unë pres që BE-ja të jetë pak më e hapur në këtë mandatin e ri, fondet i kanë rrit për Ballkanin Perëndimor, kanë një tendencë me ndiku, me intervenu në aspektet të ndryshme. Këto shtetet e mëdha të BE-s, si Gjermania, Franca, Italia, edhe BE, edhe Anglia, nëse dalë të shohim. Pasaportit i ka shtyp pa Bashkimin Evropian të. Po si do të qoftë, edhe nëse jashtë, Britania, nëse do t'jetë jashtë për rajonin, do t'ketë një interes të fokusuar, do të ndihmojnë në zgjedhjen. Kështu për asë do t'jetë ma proaktiv. Të pyetja para ke the një ndryshim, apo na të sharo këtë dallim, dallimi është që folim për çfarë Sofjes pjesë e prezidencës bulgare të Këshillit të BE-s. Do më thonë, në atë aspekt ata kanë dashur me tregu që gjatë 6 muajve të tyre që ata kanë pas prezidencën, që ata do të kenë një fokus të veçantë. Do më thonë, është one time off, i thojnë anglisht, një herën ka ndodhë dhe edhe është ky ka ndalë disa konkluzione. Ne nuk kemi pa ndonjë follow-up, nuk e kanë përcjell çapo ndodh me ato konkluzione. Përderisa samiti i Berlinit është shumë i qëndrueshëm. Na i kena pas edhe, si ka qenë ajo e Bledit, a ka qenë samiti i Bledit, asi quaj, edhe aty u mbledhshin në Sloveni, rajoni dhe Slovenia dashti me lujt një rol më të theksuar në rajon, por nuk e mori faktisht samiti i Berlinit e qitin hije, sepse janë shtetet më të forta. Edhe kjo edhe neve, edhe Serbisë, edhe gjithëve na jep garancion për çfarë do marrëveshje që kur janë shtetet e forta garantues me një mënyrë, atër do të ketë edhe paqë ma falgjatë, s'do të ketë probleme s'paku
të cilat i kemi pas deri më tani. Kjo dallim. Jena pothuajse në fund të emisionit edhe pata qef edhe mirë me trajtu çështën e liberalizimit të vizave, po pej perspektivës Shqipërisë. Parlamenti i Hollandës, dhe më thonë 3-4 parti të opozitës dhe të pozitës kanë votu që ti rekomandojnë Komisionit, Këshillit, që ta vendos me Shqipërinë liberalizimin ta kthej, dhe më thonë për ta. Kjo të është i thuhet një shteti që mund të rrezikosh tek ne jemi në rend për me marrë liberalizimin. Sa mund me ndiku edhe pse ata deklarativisht thonë se cili ka rrugën e vet dhe se cili vlerësohet bazë rrugës vet. Po sa mund me kjo klim me ndiku tek verdikti final pozitiv për ne, sa përket liberalizimit të vizave? Mund të ndikoj, sepse ka një energji negative për disa shteteve, edhe për aty një shteteve disa element brenda shteteve, të cilët janë më të tërhjekur sa i përket zërimit, sa i përket Ballkanit Perëndimor, sa i përket liberalizimit vizave. Holanda është një ndër ato shtete, ose disa elemente në Holandë, posaçërisht opozitës. Na kemi pa edhe më herët që kanë qenë kundër edhe zërimit ose hapjes negociatave për Shqipërinë, për Maqedoninë. Ka pas edhe një tendencë me majtë një referendum edhe atje për Brexit të Hollandës, zdi që shëqushin Hoxit, zdi që marru që ka qenë, kanë pas bojnë edhe ata një akronim. Domthon, ka një energji të tillë në Hollandë, ka edhe në disa vende, mirë po kjo mund të ndikoj, por nuk pritet të ndikoj aq shumë, sepse në fund të ditës procesi i liberalizimit vizave nuk ka nevojë të votohet me të gjithë të jenë, domthon të pajtimit mund të ketë edhe lëvizje. Po sepse ma nuk e kemi me unanimitet, por me shumicë kualifikuar në bazë të vendeve nga vjen vota. Pra edhe këtu domethënë ndryshon. Po, tash ajo në varet që ndryshon zgjedhjet e Parlamentit Evropian. Nëse shkon ka ekstremi i djathtë, faktikisht kjo mund të ketë ndikim, po unë nuk pres që do të ketë aq rritje sa më shumë me. Na mund të bëjmë diçka gabim, na mund për shembull, na çka duhet të bëjmë, na duhet të vazhdojmë me luftu krimin e organizuar me korrupsionin. Na nuk bën me u nal asnjë moment. Na duhet të vazhdojmë të adresojmë migrimin jo të rregullt. Na duhet të vazhdojmë të reintegrojmë personat që të riadresuar. Na duhet të vazhdojmë me fushat komunikimit të informojmë qytetarët që edhe kur bëhet liberalizimi i vizave mos me keq përdorur. Kto janë disa rreziqe të cilat mund të kenë efekt edhe në rastin tonë edhe të hezitojnë shtetet anëtare të BE-s ta japin atë votën përfundimtare. Faleminderit për intervistën në emision Aktual, ishte kënaqësi besnik. Shpresojmë që herën tjetër kur të bisedojmë kanë fol për faktin që u liberalizuan vizat për Kosovën. Faleminderit edhe një herë pjesë e emisionit Aktual. Shikues nderuar, kaq për edicionin e emisionit Aktual, u lajmëruam nga lokali Menza Rami Sadikut këtu në lagjën pejton të qytetit. Dhe tani ju ftoj që qëndroni me programin në kanali 3 të Televizionit Publik Kosovës. Mirëmbëjtje nga unë Gjergje.